Degë dhe studimit që lidhen me kulturën po humbasin student nga viti në vit. Si pas të dhënave të publikuara nga Instat në vitin akademik 2022-2023 në arte, shkenca humane, gjuhë, gazetari dhe informim dhe arkitekturë ndërtim, të cilat konsiderohen fushat e lidhura me kulturën, janë regjistruar 14.530 student, të cilat përbëjnë 12% të totalit të regjistrimave për këtë vit akademik. Kjo shifër ka ardhur në rënje përgjatë 3 viteve të fundit, nga 14.5 që ishte në vitin 2020, në 13% në vitin 2021 dhe 12% në vitin 2022. Arkitekturë dhe ndërtim dhe gjuhët janë fushat e studimit më të preferuara nga studentët, përkatësisht me 40.3% të regjistrimave dhe 30%. Degët e lidhura me kulturën preferohen më shumë nga vajzat, të cilat përbëjnë 65.4% të studentëve. Përqindja e vajzave është më e lartë në fushat gjuhë, gazetari dhe informim dhe shkenca humane, por më e ulët në arkitekturë dhe ndërtim, po ato përbëjnë 51.3% të studentëve në këtë fushë.